Live from Tirana. Live from Tirana. Atëherë, për ta vazhduar logjikën time, Kevin, ndjesia që pata unë, dje, nuk e di ti, por unë do ta shpreh atë që ndjeva. Më duk, domethënë, okay, e pëlqeva dhe vlerësova Ilnisën kur doli nga shtëpia edhe nuk u takua me ata njerëz që ka pasur diskutimet e që nuk ka gjetur gjuhën e përbashkët. Ishte vetëm Julia që më pëlqeu, por edhe Romeo një moment. Edhe Romeo një përqafim. Një përqafim dhe pastaj askush tjetër. Dhe më dha këtë ndjesinë sikur, okay, Ilnisa ka meritonin, pra ka po përjeton këtë romancën, do ta quaj kështu, ka dhe Julian edhe Romeon her pas here, por duket sikur është e izoluar nga pjesa tjetër, pra sikur nuk ka më miq aty brenda dhe nuk e si e ke përjetuar ti këtë faktin që sikur e ka të gjithë shtëpinë kundra, po e them kështu. Nëse është perceptimi im, do të kam unë gabim. Është perceptimi jot, është edhe perceptimi im, pas kemi të njëjtin perceptim. Zakonisht në të tilla formate kur ndodh se ti ke gjithë shtëpinë kundra, tregon një lloj rreziku që pjesa tjetër e shtëpisë ndjen kashiteje. Kjo është e para. E dyta pastaj për pjesën e djeshme kur Ilnisa doli dhe takoi vetëm Julin që ka një marrëdhënie shumë të mirë në shtëpi dhe Romeon që pavarësisht disa përplasjeve që ajo ka patur, prapse prap ka thënë vazhdimisht që unë ty të vlerësoj sepse të shoh pasërtin që ti ke brënda teje, dhe me gjithë pjesën tjetër, Ilnisa është treguar jashtëzakonisht e sinqert, pa kur farë hipokrizie, për takuar njërës që jo vetëm ato nuk e duan shpi, por po bëjnë gjithë shka mundet që ato të nëzirin jashtë vetës, dhe Ilnisa treguar këta anë që për hipokrizi, jo, unë nuk e takoj juve. Ilnisa ka gjithë shpin kunder, sepse është një faktor, mendoj unë, në atë shpi. Dhe prandaj, unë duke njohur dhe formatin e shoh në këtë mënyrë dhe e konsideroj në këtë mënyrë. Është një lloj rrezikshmërie që ata shohin tek Ilnisa dhe pastaj sidomos kur amplifikohet me raportin në çift që ata Ilnisa dhe Meritoni kanë brenda. Mm-hmm. Dhe meqense jemi te çifti, jam kryeshtare të di se si e kanë përjetuar prindrit tuaj këtë të gjithë, po them edhe diskutimin, edhe debatet, edhe që i takon lidhjes që krijoi Ilnisa me Meritonin. Po, Ilnisa ka një natyrë rebele, është një person që lirinë e ka fituar dhe prandaj ndodh edhe pjesa që shpesh herë paragjikohet dhe shpesh herë goditet, sepse goditet nga ata njerëz që nuk e kanë provuar ndjesinë të qenurit i lirë në veprimet e tyre, nuk e njohin lirinë dhe kur shikojnë një person të lirë që e shpërfaq lumturinë e vet edhe në publik, njerëzit ndjehen të ndrydhur, ndjehen sikur janë brenda një sfere që nuk po di më çfarë ndodh dhe tentojnë të godasin këtë trupin e panjohur, janë si qelizat e trupit kur hyn një virus, i duket një virus kjo liria njerëzve zakonisht. Dhe duan ta luftojnë. Dhe duan ta luftojnë. Tani një moment tjetër që e pash edhe gjatë primit, ishte ka pasur një dron me emrin e Meritonit dhe Franceskës dhe filloi edhe ky diskutimi i xhelozisë, tani që Ilnisa është bërë xheloze sepse duket sikur është afruar më shumë se ç'duhet Franceska me Meritonin, po nga ana tjetër edhe Meritoni ndihi pak xheloz në lidhje me afrimin Meliamin. Po tani, për dronin edhe unë dje e mora vesh, të ndrejtën, pasi u diskutuan në prime, nuk është se kisha parë, se mjafton që shof banorët, nuk do shikojë të dronat tani se çfarë shkon dhe ku shkon, por pjesa e xhelozisë, okay, ndodh, ishte edhe e ndikuar mendoj prej dënimit që i dha vllai i madh për të mos qëndruar afër njëri tjetrit, edhe mendoj që xhelozia del në një formë kur ndihet mungesa tjetrit, sidomos në atë realitetin paralel që ata kanë brenda. Edhe që nuk mund të komunikojnë. Edhe që nuk mund të komunikojnë dhe që nuk mund të kenë atë qasjen e tyre normale që ka një çift zakonisht. Nuk e di se si janë çiftet jashtë dhe se çfarë bëjnë njerëzit jashtë, po çifti është i tillë, rri me njëri tjetrin, përqafohet me njëri tjetrin. Nuk e di se çfarë shohin njerëzit kur bëjnë jashtë. Po, sigurisht janë krejt normale të gjitha ato që bëjnë çiftet në jetën e tyre, por këto ke të drejtë. Nëse tani e di që është Ilnisën në drejt finales, në finale, ndoshta edhe fituese, por përveç Ilnisës, kush e tjetër Kevin në finale? Mendoj që deri dje nuk e shikoja, të them të drejtën, por ka një
një muaj që kam parë një rritje shumë pozitive tek Meritoni. Dhe kjo rritje është edhe në perceptimin publik, është edhe prej fanbase-it, edhe mendoj që me të dyja këto të bashkuara, Meritoni është një kandidat shumë potencial për shkuar në finale. Dhe bashkarisht me këta, pa diskutim, dy personat e tjerë që kanë një fanbase shumë gjerë, që është Juli dhe Romeo, pavarësisht se loja e asnjërit prej të dyve mua nuk është më pëlqen. Çfarë nuk të pëlqen në veçantë? Një gjë që nuk të pëlqen tek njëri dhe një gjë që nuk të pëlqen tek tjetri. Por për Romeon jam shprehur që çedon shumë në mënyrën se si ai i përqaset debatet dhe fillon do të argumentoj, po argumenti i tij nuk arrin do të përfitet te publiku në opinionin tim. Ndërkohë për pjesën e Julit, Juli po ecën me një inerci të që prej fillimit, por ka një muaj që nuk është se po bën gjë, është futur tek ai haremi, le të themi, i veti që ka krijuar në shtëpi dhe thjesht po jep sa direktiva, po sa direktiva që personat që ai ka rreth vetes nuk është se din t'i kryejnë mirë. Po mendoja një gjë. Nëse në finale do mbetej vetëm Meritoni dhe Ilnisa. Mhm. Kush e fitues? Nuk e di, e shkupu do të veten thjesht si të parit të lojës si nga ana e vllajit. Jo, pa diskutim që e shkupus, nuk di të them, unë mendoj që për të shpallur fitus unë nuk është kam një emër, mund të kem një listë emrash që pa diskutim nuk janë finale. Tani, këtë doje unë e di, këtë doje është Ilnisa, po them, nëse do e zhveshësh pak të pjesën e të qenurit vllaj i Ilnisës, përsa i përket lojës edhe dinamikave, nëse do ngelen ata të dy. Po. Do të bëj shefi njësoj për të dy apo? Po, nëse ajo shkon ashtu, pa diskutim. Pa diskutim. Po. Okej, dhe një gjë të fundit fare. Kush del nga shtëpia? Të nominuarat sigurisht janë Egla Ilnisa, është Julia, Liami, Rikja dhe Roza. Do të thonë, është pjesa kam frikën e Julias. Është Liami, po ashtu i rrezikuar sepse është një banor i ri që nuk është se është, domethënë po përpiqet të futet në lojë, po është vështirë. Mm-hmm. Dhe njëkohësisht është Rikja, mendoj unë, sepse ka 75 ditë dhe nuk është se ka treguar shumë. Domethënë, nëse mund të bëjmë një raport për mendimin tim, Liami ka ende pa kohë për të treguar veten dhe më të rrezikuar është Rikja dhe Julia. Julia, okay, do të shohim deri të shtunën. Kevin, unë dua të të falenderoj shumë që ishe me mua dhe të uroj një ditë të bukur në vazhdim. Gjithashtu. Ndërkohë miq, ne kemi ardhur në fund edhe për sot. Unë dua t'ju falenderoj të gjithëve për dëgjimin, gjithashtu dua të falenderoj mikun tim për Digjami Digjidanko dhe në fund mos harroni, na ndodh që të harrojmë gabimin kur i rrëfehemi dikujt, por zakonisht ai dikushi nuk e harron më.